Zbardhet harta e re gjyqësore, këshilli I lartë I gjyqësorit, këshilli I lartë I prokurorit si dhe ministri I drejtësisë kanë rënë dakord për një hartë të re që është ende propozim. Edhe pse ka shumë kundërshti, harta e re parashikon 12 gjykata të shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm dhe vetëm një gjykatë apeli për juridiksionin e përgjithshëm dhe atë administrativ. Pra e ndarë në dy dhoma. Sa I përket gjykatave të shkallës së parë administrative, parashikohet të jenë dy, një në Lushnjë dhe në Tiranë, nga 6 që ishin gjisej. Si pas hartës së re, shkrihen 10 gjykata të shkallës së parë, shkrihen ajo e Tropojës, Pukës, Matit, Krujës, Kavajës, Lushnjës, Përmetit, Sarandës, Pogradecit dhe Kurbinit, ndërkohë që 6 gjykata apelit të shkallës së parë që janë aktualisht, propozohet vetëm një në Tiranë. Pashtu është parashikuar të shkrihen edhe gjykata e apelit në Korçë, Durrës, Gjirokastër, Vlorë dhe Shkodër. Pra nga propozimi konkludohet që nga 36 gjykata që janë aktualisht të mbeten vetëm 15. Ndërkohë prokurori I përgjithshëm Olsian Çela ka kërkuar që të sqarohet se cila do të jetë koha kur do të vihet në zbatim kjo hartë e re gjyqësore.